Kanë kaluar dy javë nga brulli i qeverisë për konfiskimin e ndërtimeve dhe shtesave pa leje, por deri tani ka patur vetëm dy raste aksioni. Deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani nga Sheshi Skënderbej, në këmbët e një kulle disa katëshe, ka akuzuar qeverinë se po vepron me dy standarde. Sipas tij, ata që sulmohen janë qytetarët e pamundur, por përballë ndërtimeve në qendër të Tiranës, qeveria mbyll syt. Si qeveria ndjek penalisht çdo qytetar të pamundur në këtë vend, dhe nga ana tjetër urdhroni shikojeni pak përballë institucioneve më të rëndësishme. Ktu është Elia e Partisë Socialiste ku kryeministri dhe ministrat kalojnë. Ktu kalojnë gjithë drejtuesit e policisë shtetit, po ashtu dhe bashkia. Shikojeni që ka shkuar thuajse 40 kata. A ka mundësi që ky ndërtim në mes të Tiranës, një gradaçel, të bëhet pa bekimin e qeverisë? Nga lalësit e kësa bënte bilancin e sezonit turistik, kryeministri Rama tha se aksionin nuk do të ndalë dhe u përcolli një mesazh ndërtuesve ilegal. Ne do të shtrëngojmë akoma më shumë politikën kundër ndërtimeve pa leje apo shkeljeve të leje të ndërtimit. Ajo që kemi nisur është shumë serioze dhe nuk do të ndalet. Dhe askush nuk ka për ta gëzuar dot një metër katror tepër që ka ndërtuar. Do ta zgjedhin vetë se çfarë do të bëjnë, do t'i dhurojnë, do t'i blejnë, se gjobën do diskutohet, në gjitha rastet do ta paguajnë, apo do t'ju konfiskohen. Kryeministri ju referua edhe rastit të publikuar nga Euronews të një 82 vjeçare nga Vlora, e cila u ndoq penalisht se kishte ndërtuar një kotec pa leje. Kreu i qeverisë tha se kjo është vepër e gjyqtarëve e prokurorëve të korruptuar. E ka shumë të lehtë të çojë mendimin e prokurorëve të zellshëm që kur vjen puna tek ndërtuesit e mëdhenj e mbyllin me para njerëz që kanë ndërtuar pa leje një gardh. Dhe raste flagrante janë bërë dhe publike, një kotec. E kanë të pamundur që të veprojnë ndaj kateve pa leje në mes Tiranës.